Komisioni Europian është në përmbyllje të procedurave për të zgjedhur përfaqësuesit ndërkombëtar që do të jenë pjesë e operacionit ndërkombëtar të monitorimit sipas dispozitës në Kushtetutën e Shqipërisë. Në përgjigjen e kthyer pas interesimit të Ora News, Komisioni Europian thekson se institucionet e Bashkimit Europian po punojnë për të përcaktuar hollësitë e operacionit monitorues në të gjithë komponentët, ndërsa bisedimet për përgjegjësitë dhe konfigurimin e tij vazhdojnë ende. Operacioni ndërkombëtar i monitorimit është i sankcionuar në Kushtetutën e Shqipërisë të miratuar më 21 korrik dhe do të jetë pjesë integrale e rivlerësimit të gjithë trupës gjyqësore në vend. Përfaqësuesit ndërkombëtar do të monitorojnë procesin e rivlerësimit në të gjitha nivelet e tij, duke filluar që nga mbledhja e dokumentacioneve në institucionet ndihmëse si LDKPI-a, DSIK-ja apo SHÇB-ja dhe më pas në Komisionin e Kualifikimit dhe Kolegjin e Apelimit. Operacioni ndërkombëtar i monitorimit do të jetë përcaktues edhe në përzgjedhjen e institucioneve që do të bëjnë rivlerësimin, Komisionin e Pavarur të Kualifikimit dhe Kolegjin e Apelimit. Përmes listave me emra, ndërkombëtarët do të veçojnë në listën e bardhë kandidatët e pastër dhe në listën e zezë kandidatët që nuk e kalojnë testin, dhe më pas do të jetë kompetencë e Komisionit Parlamentar ad hoc për të lënë në fuqi apo për të rrëzuar vendimin e ndërkombëtarëve. Rrëzimi i vendimit të operacionit ndërkombëtar do të kërkojë 5 nga 6 votat e Komisionit Parlamentar, duke shndruar praktikisht vendimin e ndërkombëtarëve në të pakthyeshëm.